Selamu alaikum, a I lejohet punëtorit ta merr bakshishin që jepet nga klienti? Aleikum selam, rahmetullah. Unë do e bëja një ndarje këtu mes punëtorit në sektorin privat, punëtorin në sektorin publik, po ashtu edhe kamerieri. Kamerieri hyn në sektorin privat. Kamerierit I lejohet me marr bakshishin dhe nuk ka drejt parimisht me marr shefi apo pronari. Përveç nëse është marrë vesh pronari me kamerierët në fillim të marrëveshjes që bakshishat unë I marr. Atëherë është I detyruar kamerieri me dhon shefit, për ndryshe parimisht është e kamerierit bakshishi. Te sektori privat, punëtorët, nëse jep dikush ke shku ti për shembull me ndërtu një keramika, pllaka ose hidraulik, që themi neve, ose nxemje qendrore ose suvatim, edhe të ka dhënë pronari një bakshish, atëherë çata punëtorët 2-3 ose një sa është, I atyre është ai bakshish. Jo I shefit, jo I pronarit që është të shtëpia, të nejt ose në zyra atje. Te sektori publik, unë mendoj që nuk lejohet me I dhanë bakshish. Për arsye se hin në kategorinë e korrupsionit që oftë në mënyrë indirekte. Këto Allahu e di mas miri, unë këtë përgjigje jap, mendoj që hyn këtu në korrupsion për arsye se ata kanë obligim na I kry shërbimet edhe ti kur shkon me nxjerr një pa thëmë një certifikat lindjes ose diçka, pastaj e pagun aty, jep maj peje një kafe. Në kohë pejgamberit alayhi salatu wasalam, I ka dërguar Resulullah sallallahu alaihi wasallam, ka dërguar dikan me mbledhë zeqatin, edhe kur ka ardha, ja ka dhënë pejgamberit alayhi salatu wasalam zeqatin, e do para I ka do për veti, ose do të ardhura I ka do për veti. Ka thonë, çfarë është kjo? Thotë, to ma kanë dhënë mua. Thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, pse? Të kishin ajti të shtëpia jote, të kishin dhënë? Jo. Ty të kanë dhënë se ti ke qenë punëtori joni, edhe të kanë dhënë emën tonë, na të kemi pagu ty për këta, s'ki nevojë ti me marrë, domethënë, nga ajo që të kanë dhënë muslimanë, se të kanë dhënë pse të kanë daj ose tezak ose kushëre. Po të kanë dhënë pse je punëtori joni. Domethënë, prandaj sektori publik, për shembull, sheni avokatin, I prokurorin, I dikan të pi kafe, është mirë mi u ikë edhe ata mos me pranu me ja pagu njerëzit kafën. Pastaj edhe në vendin e punës kur janë policia ose diçka me thonë me shku me ble diçka dhe me urçu, është mirë mos me pranu ato. Unë e di se ka raste kur është shumë familjar dhe nuk mundet me ik personi ka djaltagjes ose djaltez ose shok të ngushtë. Ajo është mesele tjetër. Por domethënë që me hyn qef këtu me pas kujdes, unë e shoh të ndaluar. Edhe nuk lejoj, as nuk I jap kërkuj, as nuk pranoj edhe jap përgjigje që s'ban me urçu sektorit publik, as vend punës, as mas vendit punës, përveç nëse ke familjar, mas vendit punës del ha drejke, dark bën çfarë dush. Përndryshe nëse s'ke kur gjë, duhet më rujt për këtyne gjanave. Sidomos në vendin e punës, ajo është më e rëndësishme, mos me korruptu se mund të quhet ty